Një laborator kokaine është zbuluar në frakull të Fierit. Bendi i përpunimit të drogës është zbuluar nga një aksion i nisur fillimisht në Mal të Zi, DEA amerikane në bashkëpunim me SPAK dhe policinë malazeze. Kanë sekuestruar një sasi të madhe kokaine të fshehur mes 400 kg plek kimik me destinacion Shqipërinë. Kjo sasi kokaine është identifikuar 3 muaj më parë nga autoritetet malazeze në portin e Tivarit, por ngarkesa është lënë në përgjim në mënyrë që të arrijej deri tek porositësit. SPAK ka zbuluar se ngarkesa përpunoi në një laborator në frakull të Fierit, ku janë sekuestruar edhe armë zjarri. Kryeplaku i fshatit ka sqaruar për mediat se godina ku mbahej ngarkesa e kokainës ishte banesa e Viktor Çervenakut. Po thasët brenda çfarë? Ju jeni fas komple. Komple. Ple organik. Ja, ple organik. Në brendësi kishte gjë tjetër apo jo? Jo. Sa fas ishin pra përsisht? Te armë brenda apo vetëm fishek? Vetëm fishek. Vetëm fishek. Ku ti jeni 50 policë? 50 policë. Unë nuk e njoh për të tillë se ai ka qenë kryetar komune, që Teja është drejtor në në bashkinë e Tiranës. Kjo magazin ku funksionon prej poshtë. Po s'është magazin më i modër ka shtëpi. Deri më tani janë arrestuar 15 persona, 4 prej të cilëve në Tiranë. Në kërkim janë shpallur edhe dy shtetas kolumbian.